studio. Sepse do ndalemi tani tek një temë mjaft delikate, sonte vajzat e fermës do t'jenë një libër i hapur. Ato në fakt kanë ndarë me ne dhe kanë rrëfyer plagët e shpirtit e tyre për t'u kthyer kështu në zërin e qindra vajzave. Për t'i treguar atyre se heshtja nuk është kurrësi një opsion. Kështu ju lutem, reagoni. Vetëm ju mund ta shpëtoni veten tuaj gjithmonë. Se për çfarë bëhet fjalë, do duhet që ta ndjekim bashkë përpara se të shkojë atje. Do ndalem pak tek opinionistët, sepse kam përshtypjen që pak më vonë nuk do të kem mundësi që ta bëj këtë. Flasim sonte për dhunën. Rrëfime nga 3 vajzat tona. U nisë në fakt, u iniciua nga një rrëfim krejt të rastësor teksa Big Mama ju rrëfente Esterit. Dhe më pas kanë qenë vajzat e tjera që nxitur nga kjo kanë rrëfyer ndodhitë e tyre gjatë jetës. A mendoni ju që në shoqërinë shqiptare është ende tabu të kërkuarit ndihmë? Vajzat ende zgjedhin të heshtin dhe të qëndrojnë aty ku ndihen jo të vlerësuara për shkak se është turp, është mentalitet, është nuk e di arsyeën. Patjetër, kjo nisë që në familje që në momentin kur vajzat vinë në familje, që në faktin që në shoqërinë shqiptare vajzat nuk janë ashtë mirë pritur as atë djemtë, që në faktin që ne nisim dhe urojmë kur marrim vesh se dikush është shtatzan, hajt me një djalë, ose edhe kur martohen, hajt me një djalë. Pra që këtu bëhet diferenca. Dhe mënyra, patjetër flasim për masën më të gjerë të shoqërisë, sidomos për zonat pak më të izoluara, që nuk është se ka në një kontakt shumë të drejt për drejt me emancipimin apo me atë botën e zhvilluar që ne synojmë që ta përçojmë kudo, në çdo cep të Shqipërisë. Dhe natyrisht që i përket mentalitetit shqiptar, ende që femra të shihet si objekt i mashkullit, të jetë gjithmonë nënshtruar, dhe në momentin që gratë vetë, vajzat, do ta ndjejnë atë lirinë dhe të drejtën e tyre për të reaguar qysh kur janë të vogla. Pra, unë do t'u lutesha të gjitha vajzave të bëheshin rebele, të kërkonin të drejtën e tyre, jo të bëhe rebele kot, nuk e pse rebelohesh kot, por në momentin që e ndjen që po të dhunohen të drejtat, që po të shkelen të drejtat, që nuk po të lënë të studiosh, që nuk po të lënë të zhvillohesh, po ta gjen një burr që në djep, ka institucione natyrisht që ofrojnë ndihmë, por edhe vetë duhet ato vetë njerë të kuptojnë të hapin sytë që kjo nuk është e drejtë, ato nuk duhet jenë të nështruara, duhet të gjejnë brenda vetes tyre forcën dhe më pas çdo gjë do të jetë më e lehtë. Castro. Luan, unë mendoj që ky nuk është vetëm fenomen rural, unë mendoj që ky është fenomen që na përket edhe këtu në lagje ku jemi, gjendet kudo, në çdo hapësirë shqipfolce. Unë mendoj për gjithë to mesazhet që ne vazhdimisht i kemi dhënë, japim edhe media në përgjithësi ka një lloj sensibilizimi që ndonjëherë sa më janë fake për të kaluar radhën, aq edhe nuk di sa e vërtetë është për të ndikuar në vërtetësinë atyre të dhunuesve të vërtet. Megjithatë, unë mendoj që në mënyrë më paradoksale, ato vajzat e vogla që thot Zhaku, mendoj që mos të rebelohen, mendoj që nënat në shtëpi, familja në shtëpi është baza se si edukon një mashkull të vogël, duke i thënë që ti ke të drejtat më të mëdha në botë. Unë mendoj që gjeneza e gjithë kësaj është familja dhe pikërisht gruaja. Është gruaja bazë që mëson një burr, një fëmijë të vogël se si duhet sillet nesër në të ardhmen në një shoqëri. Kështu që e drejtë. Më shumë Ne kemi vendosur pikat mbi, pikërisht me këtë deklaratë bashkohem tërësisht me opinionin e Kastrës, edhe të Zhakut, po besoj që problemi kryesor është fakti që kur është çun ai i shtëpisë e rrisim me një qasje të gabuar. Megjithatë, ne mundohemi të bëjmë maksimumin tonë në këtë median tonë edhe në këtë dritarën tonë të komunikimit që të sjellim një mesazh të mirë tek ata që kanë nevojë ta dëgjojnë sonte. Urojmë që të ndihmojmë, urojmë që të shërbejmë. Shkojmë tek arena e brendshme. Fermer, jam sërish me ju për të ndalur këtë herë tek vajzat. Përkatësisht dua të ndalem tek Big Mama, Elinara dhe Nena. Ju keni rrëfyer pa dorashka një të copë zjete. Duke zgjuar kështu kujtime jo të bukura për ju.
Historia në fakt ka treguar që ne ja kemi dalë t'japim jetë, të ringrihemi nga hiri dhe të rifillojmë nga e para pa tradhtuar veten dhe misionin për t'i dhënë frymë jetës edhe dashurisë. Unë jam shumë krenare për të treja ju. Dhe kjo duar trokitje është për të treja ju këtë herë jo për artin tuaj, por për forcën tuaj.